Vendimi për të krijuar një monedhë të vetme si euroja, e cila nuk mbështetet nga një institucion, i cili të funksionojë si një i tërë, por e çon eurozonën drejt dështimit, kështu u shprehur fituesi i çmimit Nobel në ekonomi, Joseph Stiglitz, në librin e tij me titull Euro, si monedha e përbashkët por kërcënon të ardhmen e Europës. Sipas Stiglitz, pasojat që po ndjen sot e kanë gjenizën e tyre që në konceptimin e saj. Eurozona vazhdimisht përshkruhet si një martesë dështuar. Një martesë e tillë përfshin dy persona të cilët nuk duhet të ishin bashkë dhe të betoheshin përpara njëri tjetrit. Euro është shumë më e komplikuar se kaq. Është një bashkim i 19 vendeve të ndryshme të cilët janë të lidhura me njëri tjetrin. Shenja e mirë funksionimit të një ekonomie është rritja e shpejtë e saj, numri i ulët i papunësisë dhe benefitet e tjera të cilat ndahen mes të gjitha vendeve. Por ajo që po ndodh në Evropën e sotme është e kundërta. Nga njëra anë kemi një vend të vogël në recesion dhe nga ana tjetër janë shtetet e tjera që funksionojnë shumë mirë. Në botimin e tij i cili publikohet javën e ardhshme, profesori ekonomist në Universitetin e Kolumbias dhe ish zëvendës presidenti i Bankës Botërore, shkruan se euro ka dështuar në dy qëllimet e saj thelbësore, prosperitetin dhe integrimin politik, që ka rritur ndjeshëm mosbesimin dhe zemërimin mes vendeve anëtare. Në këtë libër, Stiglitz propozon se, e ndodhur përballë kësaj krize dhe për të shmangur mundësinë e kapitullimit të monedhës, eurozona duhet të shohë mundësinë për të aplikuar euron fleksibël, ku çdo vend anëtar të përdorë kursin e tij të kombimit. Kjo do të ndihmonte veçanërisht vendet europiane të eksportonin më shumë dhe të importonin më pak, si dhe të uli papunësia.